Amanda, hold it back, come on. Amanda, if you saw the kids. Po dhe unë më shancin e derit pas kam pasur, ja, po ju the me këto klientet, më erdi njëra sot, si një pem, si një shkurre e madhe, mu dukur më hyri në derë, e se nga dal nga rëndesa e kësaj valigjes këtu, nejse, nuk më kujtoj si ftyrë dhe po të mos kishte folur, do thosha që bota vajti për leshë, tem profesionali imi kë, do me thënë që bota u përmbys. Kur ajo më kësue dhe më tha Zenepja jam, ua, nuk më kujtoj e farë, po thëmë, thash me vetën time, kjo do këtë gatruar adres me siguri, kështu që shpet e shpet i thash, shpirt, moteli është në gjitur. Nesa jo se zjati, aman mo leka dhe ti tani. Nesa jo nuk ma zjati fare dhe tha, kam lëm para 10 ditësh një orar për të bërë nuse. Oh, i thash, nese, ne nuk bëjmë nuse në këtë orë, i thash, duhet kisha ardhë që në mëngjes, di gjok tu, tha. Unë nisem për në Australie dhe nuk kam ka, kështu që filo shpejt. Dhe hapi valigjen e saj që ishte ta mamë si kontenier shifeni. Aha, uaq më bërë, more bashka. Shmë bërë, e di po të kishte që në bachka aty do isha livanosur në kratë e ti, po nga që nuk ishte nuk edha zhvetën. Aha, amiti, ha, parukjere duhet jesh. Ua, si parukjere më duket kjo goca këtu. Nejse. Po, një të marmë, kur më tha mua, di gjo tha mungon gjësën pasit hutuar, jo mi shpirt, jo, i thash, po puna duhet njësur mbrapsht. Kështu që një të ndjerë një pal geta të gomuar, alak shumë nga ato që të ndjerë një brazilian që si kërimja. Po, edhe dini si shkoj tralalaja, po, i hypi këtu në ruazën e 4 të shtyllës kurizore. Pasta një të vazhdua një të nxjerr atë korsen e barku, që e kishte barku në zoti madh, një t'ja mbledh me korsen, dhe po të mos lëviste, po ju them, duke i ta mam si e balca mosur. Një të nxjerr sutjenat pastaj, nga ato me sfungjere dhe me silikon, edhe dangi avura. Ta mam ishin si makineri, si ato makineri që e marrin këtë boshlikun, edhe e shbëjnë këshu, si gunga deveje. Aha. Po prit, kur i nxora takat, o zot një pëllëmbi kishte, edhe aty me rakosa në fakt, se kur thonë që femrat veshin taka për të treguar seksi, po në fakt ajo nuk ishte asgjë për të quajtur e tillë. Nejse, po kur i vesha mos fustanin tefta, mu desh të merja hu ato shkallët e bachkës, hypa sipër, edhe një dy shkallë më tepër dhe o mora me flokët. Uo, si kishte si një shkurre e madhe, po them, e kreja, e qeta, skarpata pastaj, e binin ato shlugat e flokve këshu si flok do bore. Tak, aha, më mbrapa, aha. Më mbrapa pastaj, u mora me lyrjen e syve, i donë të kështu ala i lber, edhe një tja bërë, dangi, të gjitha në gjyrat, po stukimi fytyrës, e kam përdoru me krem pudëre, me krem barishte, po krem tipik i kuq nga i, ta mam si fushat e tenisit, të më pushot ani ti drishta haj, edhe nejse në fund fare një t'i dhe një dorë këshu me rër fina, e disi doli, s'ti u them. Po e forta fare, unë mendova se mbarova, kur ajo më këthy e tha dua dhe piercing. Edhe një tja vën aty, një në veshe, një në vetu dhe një në bark. Mi që u kujtova. Isha lambankoa se me gjitha të hekur ato vatë që i kam vën unë, mund t'i bjeri në rufe avionit. Uaj, të mërshme. Do dalim edhe ke lajmet e CCB-s pastaj. Do thonë ka kamikaze dhe në Shqipëri,
Nëse mbasi mbarova komplet një takthyer nga pasqyra, se kështu e bëj me klientet, i mbaroj pastaj i kthej nga pasqyra që çafin veten. Wow, of pupthi! Tash me veten time Samir i pëlqej ka vetja. Aha. Kur ajo budallaçka u kthye tha, "Si jeni zonjë mirë?" Ua tha, "Kush është kjo grua jam prezanta?" Ua, e di si ju bëra apo jo? Edhe një t'ju kthye i thash, "Po ti je moj zeqene, ua, zepene, qepene, a mami se na trashe zenepe," i thash. Po, kur ajo njën më kthye, tha, "Moj ti," tha, "po ti m'ke bërë si ka i natyrë," tha, "si ka i natarë." Ua, budalaqë kësë ju mërë goja, si karikaturë dhe si toshte, aha. Mi kjo po kërciti edhe ma qau ferëm, po ju them kësho, mi lak të parën. Ua, bachka, ku jem alif matrak? Hajtë limojun, hajtë, hajtë ashtë të në bashkë.